Sami stali de tren. Aleluia, tot din Samarci. Tot. Vargul e tot mesiguria per via știmir de Israeli. Mea ta, ci iată pastă în zem. Vor sa păr mua gati, gati, pomă pe îngor și căm. Lezoi psalmii, statul de tre vargul. Vor sa păr mua tot psalmistii, aleluia, gati, gati, pomă pe îngor și căm. De părpac, hapa de mii, tot știți. Vesă, psalmistii, mă poși crua arsuie, e de motivi, se poi doste, e de poi canose, cu rizic. Se pse, e chișa zili în bună vență. Chișa zili, pic rișta ta ce ține tu cuntă pe fiară să zonă. E de tot acum mă poștă, rândai njerzi de tyre câte în gaio, a îndepin me të made ujra de këtyre njerzi. Më kot e pastrova zemrën, thot psalmisti. Dhe i lava duar në pafajsi time. Sepse jam goditur të ditën dhe jam ndërshkuar çdo mëngjes. Sikur të kisha thënë do të flas edhe unë kështu, ja do të kisha mohuar brezin e bindet të tu. Atëherë kërkova të kuptoj këtë gjë, por ajo më duke vështirë. Edhe për ne sot, vezë. Mas mira jetësh. Kjo gjë nuk është, si thot psalmisti, më duk e vështirë. Po sot është shumë herë me vështirë. Sepse Biblia dëshmon që në kote e fundi, e keqa do të shumë fishohe. Nëse në këtë kohë që psalmisti thot që për mua ishte e vështirë, sot është shumë herë me vështirë. Si do t'ja gojë? Për mua thot, gati sa nuk po pengohesha. Sepse po mundoj, aleluja, të krason të vetën e vetë, premtimet e Zotit, me ati qima ta që jetoni në paunësi. Atër kërkova të kutoj këtë gjëmë, por ajo më duk shumë në shtimë. Deri thot sa hyra në shenjtore e perëndis dhe mora parasysh fundin e tyre. Lafti janë të shëmë. Aleluja. Zoti dhe zërë në këtë ditë do shta po kërkon të na inkurajoni, të na japi forcë, të na japi dije, të na japi zgjuarësi, sepse po jetoj në kohë shumë të vështira. Po jetoj në mes të një brezi të çoroditur. Ditë për ditë, këto gjëra që sa po thash, po manifestojnë, po vërtetojnë. Çdo dit e më tepër që ecim, e liga po merr pushtet. Do të thotë që jemi në prag të kohëve. Jo sepse kemi qef të theni se na pëlqen që t'ikim te Zoti, ma se është e vërtet. Ne jemi thirrur që të predikojmë të vërtetën, thotë sepse e vërtet, ato Biblia do t'i bëjë njerëzit të lirë. Jemi në prag të kohëve, thotë, kur e keqja thotë, do të shumë fishohen, thotë, atër dije se unë jam afër. Sot, qitë njerëzimi, po mundohet me dhe qita mënyra të përdoj si emrin e Zotit tonë, të përdoj si emrin e Krishtit, aleluja. Nëse di se, nëse i vëdheshin edhe dje kërdojnë në apje e këtyre olimpiadave të lojrat olimpike, edhe aty i ligu po manifeston, ha, pushtetin e ti. Edhe aty i ligu po manifeston hapur, që është koha e ti. Ne brezët po jetojmë në mes të këti brezit të qëllit. Ne po jetojmë në këtë kohë, jemi të rrethuar nga kjo botë. Tundime, provokime, i kemi ditë për ditë. Psalmisti thot, vërdet, shkova deri atje sa po lukundesha. Psalmisti thot, shkova deri atje sa po çoroditesha. Por thot, aleluja, deri sa hyra në shenjtoren e Perëndis, syteni u hapën, edhe bash fundin e tyre. Prandaj,
Ta falenderoj për ndihmën që na ka dhënë fjala edhe na inkurajon çdo herë që ata atje për jashtë do të kenë një fund të ndryshëm nga ky lini. Natyrisht e themi me keqardhje, sepse e dim çka do të thotë humbje. Ishim edhe ne dikur pikë të humbjes, për mëshirën dhe për hirin e Perëndis, jemi këtu edhe adhurojmë edhe lavdërojmë. Prandaj mos të lodhemi kurrë duke u lutur për ata atje për jashtë, duke u lutur për të gjitha shpirtrat që çdo ditë shkojnë në humbje, sepse, si thot, fjala e Perëndis, armiqtë e njeriu janë pikërisht ata me shpisë dhe. Bijë turpron tati, bija turpron nënën, musja turpron vjerë. Do shta janë paradokse që kemi shumë kohë që i shikojmë të ndodhin. Po sot janë shumë fishuar, dhe një shumëtar që edhe në këta aspekt të familjes, e ke që është shumë fishuar, është multiplikuar. Atëherë kishim një fjalë pak të pamenduar kundër atit tonë, babait tonë, në nështonë. Do anë një diploma dhe do të shkoni në zërgjën e rëmë. Kurse sot, bitë po vrasin prindrit. Prindrit po vrasin bia. Vetë, nëna që është lindur ka Perëndia që ka krijuar Zoti për të prokreuar jetën, po vrasin fëmijën. Do me thënë që po jetojmë në mes të një brezit të çuditur, që Bibla tregon edhe dëshmon që këto gjëra do të ndodhin në kohën e fundit. Prandaj le të marrim akoma më shumë fuqi sot në këtë ditë, më shumë kurajë sot në këtë ditë. Ta falenderojmë akoma më shumë Perëndin, haleluja, që ndodhemi në hirin e Tij, në mëshirën e Tij. Edhe ajo që ne na dallon nga ata për jashtë, sepse ne e kërkojmë këtë hirë, ne e kërkojmë të mëshirë për ditë. Për ditë mos të ndarë nga jeta jonë, sepse salmisti thotë që unë gabimisht bëra planet e gabuara, gabimisht unë i bëra llogari, por duke parë atë të paudhin që prosperon, duke parë të paudhin që dërgaton, duke parë të gjithë njerëzit, të lagjes, të qytetit, të shtetit tim, që rritën në mirëqenje edhe shikoj vete time që të jemë në varfëri, të jemë në skami. Po Perëndia në ka thirrur pikërisht për këtë dizenjë. Pikërisht për këtë dizenjë. Nuk tha që i paudhi do kaloi në përmjet një porte të ngushtë edhe në përmjet një odhe të mundimshme. Dëzër, le të edukojmë, ka marrë nga pojmë tonë në këtë. Të premtim, haleluja, nuk është për frikë, shpesherë, kërë e dëgjova për erë të parë, këtë fjallën e portës në gushtë dhe e udhës e mundim që më tërë, ma kashë, më një dikë nga kjo e gjëra. Ta të të dyja në përjetësi do shkojnë, jo, dhe sërë ka dy drejtime të ndryshme në përjetësi. Në përjetësi në vuajtje të përjetëshme, në përjetësi në Zotin tonë, haleluja. Ne kemi qëdo, prandaj Zotin nuk nga ka përjetuar një këshënjë si ta në këtë botë, por nga ka përjetuar jetën e përjetëshme. Edhe thot që është e ngushtë u dha thot, shumë e mundimshme, edhe ajo që bëmë me të vërtet, të ndihem edhe ne, gjithë pak frikë, është fjala e fundit. Zoti thot, jam pak ata që i gjejnë natyrë. Aleluja. Dhe të qëndrëm besnik të fjala për mësë. Të falenderoj Perëndin, aleluja, që ne të gjendemi nga tuzë dhezër, sepse Bibla të regon që ajo është udha e vetme që mund të nga qojnë e qëtë. Udha e ngusht, udha e mundimshme, është udha e vetme që du nga qojnë e qëtë. Ne të falenderoj Perëndin, kemi shumë arsye të trishtojmë. Do shta ku shikojnë e shikimin tonë njërzorë, kemi në shumë arsye të trishtojmë. Edhe Tomas i erdhi pa me syrin njërzorë, edhe kërkoj të rishi të dikë që kishte vrën bukë me të. Kërkoj të rishi të dikë që pëtë mrekullit para syve të ti. Edhe ne
shpeshe po të shikoj në syrin e Zotit të kemi vështirësi. Shpeshe po të mendoj me mendje njerëzore, fjala na tregon që mendja njerëzore është shumë larg nga mendja e Zotit. Prandaj nuk ka një pengesë për bindje perëndisë. Nuk ka një pengesë për bindje perëndisë, përsërisht pse se shpeshe mendojmë që sëmundjet tona janë pengesë. A si kur të isha mirë të shkoja do të isha mirë e Zotit ka legji para. A si kur të kisha dhe cave do ikja do merë një makinë të male, do ikja në përshatë. A si kur të kisha dhe disa të tjerë do merja do deshë një grupë e do dilë në grupë. A si për njës nuk shë pa mundër për Zotit, aleluja. Zotit si më ka thiru mua nuk të ka thiru të, është do njëri e ka një thirje nga Zotit. Edhe fryma shrinë, është ai që do të dëshmoj se cilu për nëshë. Aleluja. Mos të presim gjëra të mëta. Zoti nuk pati nevojë asë për ushtri, asë për kuaj, asë për qene, po shko i zjodhi më të varfri, më të përurri. Ata të shkatarët që ishin bashko, pati jetë, e ta hejë në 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 në. Zoti u bëjnë për shkatar njështë. Që që Zoti nga ka zjedhën e jo sepse ishim të zjuar, më të zjuar nga të tjerët, po sepse u përurëm. Edhe nuk ka rëmë tjetër, thotë. Edhe në gjurë Mateut, thotë që porurësia para revi në tim. Unë e falendoj Zotin që mundësi që të kristë në prapë të sëri, të inkoranoj me një tjetëri, edhe mos të arrim asë njerë, që ne, në asë një aspekt nuk mund të paragonu një të në tonë me andan të botës. Ne kemi Krishti. Ne kemi lavdik, vëzër. Kemi premtimi. Nuk ka që më të të shumon. Kemi premtimi. Halenke. Edhe kjo premtimi, do të premtimi që do të kërkojmë Zotin. Të vazhdojmë e këpëgurin, me besim, të inkurajojmë një tjetëri, të në qëtë dhe i pranë një tjetëri, mos të mbaja një asë njerë me të matë, sepse do t'i thotaj që një jetë arë në të ullet. Por, ashtu si që për e bja dhe shumë, le të gjenë një pranë një tjetëri në shdo ko. Pa ko, pa orë. Shpesh, e kujtoj atë shumë tyron që një nga shkoj e të fiktim e vedem dhe tjetër, po ishte pak vonë. Edhe a i tha, hajde nesë në mëgjesë, se tashmën kam të vyllur kjo, për jam e kërra tashmën familjen time. Zotë të rame, po i tësë, halleluja.